shtëpia ti. Prokurori rastit duhet të kujdeset për interesin më të mirë të fëmijës. Në këtë rast po flasim për një fëmijë, për një të mitur. I mituri nuk mundet ta di se cilë është interesi i tij më i mirë. Sigurisht familja në këtë rast, prokurori së bashku me aktorët e tjerë duhet të sigurohen se kush janë familjarët e viktimës. Ne e dimë që ka raste kur edhe familjarët munden që mos të kenë njohuri, mos të kenë arsimimin e duhur dhe mos të jenë në gjendje si të themi ta kuptojnë të cilë është interesi më i mirë i fëmijëve. Për këtë arsye, këto vepra penale ndiqen ka shteti dhe duhet të sigurohen që shteti përmes institucioneve përkatëse të sigurohet që ty respektohen të drejtat e tyre. Dhe në këtë rast, këtë